Ose si duket e, ka, e kanë pikur le të themi problemet apo hallet e jetës. Dhe që është më sinqert, edhe të duket më sinqert. Më sinqert dhe uroj që mos tallet ndonjë mendje, mendje të saj. Me jemi te Ana. Sa vjen që mund ta shurohet atë. Po kuptja e Anës me Mikelën, si të duk? Mos gabojmë, është bërë në prapa sken, nuk e di nëse i kemi pamje, domethënë se ka bërë namin, është bërë shumë virale nëpër rrjetet sociale. Si të duk? Ja, nuk është, domethënë ajo ka ndodhur kështu komplet rastësisht dhe nuk është se ka qenë ne në këto të rinte sotëm thon baby kiss. Në me thënë edhe pjesa më e madhe, madje po të shohësh në Big Brother, ka qënë Fifi me Semin, duket nuk e di kush ishte një nga këto gocat. Në me thënë, është këshu, ja. Në me thënë, nuk... Si pa dashi, po thua. Exact, si pa dashi, por edhe diku, deri diku me dashi, po për gjanë, jo për, po për të komentuar, në me thënë, exact, jo për të komentuar. E mirë, po është bërnami në rjetë pasta, kanë filluar njerëzit me loj e loj komentash, si që do të rëndom, në me thënë. Jo, në me thënë, nuk është diçka... për të kesh interpretuar. Po, Bujar, po. E jona duha të ndërhyri pa këtu për një fakt tjetër që më bën përshtypje, a një kesh diferencë me disë neve dhe më të shqiptarve dhe të huajve. Zakonisht, për shumën, kur jenë në Norvegji, meshku nuk puthen me njëri tjetrin, as femra. Kurse në Shqipëri, meshku dhe femra të puthen me njëri tjetrin, edhe në faqe, po, kur takohen, si kështu. Është një formë komunikimi që e kanë në Shqipëri, kurse po të shikojmë në Norvegji që dy femra puthen kështu me njëra tjetrin ose dy meshkuj, reagojnë pak ose thonë që shikose pse është kjo mënyrë. Domethënë, tek ne puthet një mashkull me një femër kur takohet, për shembull, mashkull dhe femra puthen me njëri tjetrin, kurse dy meshkuj dhe dy femra jo. Jo, një tagjini, e kuptoj, jo një tagjini. Jo, një tagjini. Interesant diskutimi. Çështje kulture. Dhe un jam se duhet të shkojmë tek lajmet Bujar, në fundit për ta mbyllur, se dalim tek lajmet pastaj me diskutimet e përfundme. Faleminderit për pranimin tënd. Faleminderit shumë. Duri shumë sukses Artenis, si gjithmonë kënaqësi. Faleminderit.